Teta sot me ka nisur ndryshe për zyrtarët e bashkisë së Durrësit, të cilët në mëngjes nuk janë drejtuar institucionit, por shëtitor restaurantja dhe vijës bregdetare. Për rreth 60 minuta, ata së bashku me punojësit e ndërmarrjes së shërbimit komunal kanë pastruar këtë hapësirë. Më pas, janë rikthyer në institucion për të vazhduar ditën normale të punës. Sot është dita, një ditë cilët ne bëjmë ditë të përvitshme, që merrem me pastrimin, por kjo më shumë është për të sensibilizuar dhe qytetarët për të mbajtur pastër qytetin. Dhe brezat që vijnë duhet patjetër që të punojnë e të mësohen, sepse shikoj që të paktën kjo shtetëtore që ka marrë drejtoria e takseve ka marrë disa rrugë paralele, rrugën te Gjergja Sërhodi, rrugën kryesore mes dhe sheshin Taulandit që keni deri te Sfinksi. Do japim shembullin ton personal për këtë punë, për të sensibilizuar edhe një herë veçanërisht brezat e ri, cilët janë të pakujdesshëm në mbajtjen pastër të ambienteve publike. Që i shërbejnë dhe fëmijëve të vegjël, pleqve, pensionistëve, etj. Do mundohemi të bëjmë një me shembullin ton, sa do pak sensibilizim që të krijojmë, do jetë gjë e mirë dhe kjo do pasohet edhe në të ardhmen, duke bërë dhe aksione të tjera, duke dhënë shembullin ton personal institucionit dhe pastaj për të shërbyer dhe për njerëzit si shembull i mirë. Sipas Bashkisë së Durrësit, qëllimi ka qenë ndërgjegjësimi për të mbajtur pastër qytetin.